Në ditët e para të janarit, gjdo pensionist do të marrë 8.000 lek të reja mbështetje nga qeveria. Ky është një financim shtes, veç bonusit të fund vitit prej 5.000 lek është që të moshuarit kanë marrë për fund vit. Fondi është pjesë e paketës që Kryeministri e ka pakëzuar si pakoja e madhe, që vjenë si ndihmë për shtresat në nevoj për të përbalua rritje në përgjithshme të qmimeve, pas krizës është kaktuar nga lufta në Ukrahin. 695.000 pensionist do të marrin 8.000 lektereja, se cili nga pakoja e madhe, ku do të kenë pjesën e tyre 1 milion shqiptar që do të përfitojnë si pas kategorive deri në 20.000 lek të reja për të zbutur impaktin e inflacionit të luftës deri në fund të këti dimri të vështirë për mbare Europën. Kryeministri ka detajuar edhe pagesën që do të marin invalidët. 8.000 lek të reja për qëto person me aftësi të kufizuara do të lehtësojnë maksimalisht impaktin e inflacionit të luftës mbi konsumin bazë të kësaj shtrese në muajnë e mbetur të dimrit ku Kufalje dhe subvencioneve masive të qmimit e energjis do të vazhdoj për gjatë vitit 2023. Mboroja financiare e qeveris për familjet shqiptare e bën shumë më të përbaluash me këtë dimër të vështirë ekonomik për mbare Europën. Kategorit që do të marim para në dorë në ditët e para të vitit të ri janë pensionistët, familjet në ndihme ekonomike, nënat këre familjare në skemën e ndihmes ekonomike, paraplegjikët, tetraplegjikët, personat me të kufizuara invalidët e punës, por edhe punojnë si të shtetit, duke e njësur me ata që paguhen më pak. Si pas të dhënave të publikuara deri tani nga kreu i qeveris, nënat krye familjare që marin dihme ekonomike do të mbështeten me 20.000 lek të reja, ndërsa policët të shtetit me 10.000 lek të reja. Me 20.000 lek do të mbështeten ushtarët bazë në noficerët efektivët e kompësoris si dhe zjarëfiksit. Mësuesit dhe edukatorët do të ndihmojnë me nga 10.000 lek për ata që kanë pagë mbi 60.000 lek dhe me 20.000 lek për ata që paguhen nën 60.000 lek. E një të ndihmë 10 dhe 20.000 lek do të jepet për infermierët në versi të pagës së tyre, me vindar se pagën 60.000 lek, dërsa mjekët do të marri një ndihmë prej 10.000 lek është të reja.